ka ndarë çmimet vjetore për letërsi. Si vjet çmimin për vepër jetësore e fitoi Adem Gashi, ndërsa për veprën më të mirë në prozë e fitoi Mehmet Kraja. Ministri Ajrulla Çeku ndau edhe çmime tjera për kritik letrare, për përkthime, poezi dhe për letërsinë për fëmijë. Ministria e Kulturës në ceremoninë e përvitshme ka ndarë çmimin kombëtar për veprën jetësore Azem Shkreli dhe çmime tjera vjetore në letërsi. Çmimet janë ndarë në bazë të vlerësimit nga juria profesionale që përbëj nga Agim Vinca, kryesues, dhe antarëve, Majlinda Bregasi, Isak Shema, Ag Apolloni dhe Ervina Halili. Ndarjen e çmimeve e bëri ministri Ajrulla Çeku. Ndarjen e çmimeve në kategorit të cilat parashihen me rregulloren tonë për çmimet vjetore në fushën e letërsisë. Çmimi për veprën më të mirë të përkthyer në gjuhën shqipe Pjetër Bogdani i u nda Col Mehmetajt. Çmimi për veprën më të mirë në kritik letrare dhe eseistike Ibrahim Rugova i u nda Blerina Rogova Gaxhës. Çmimi për veprën më të mirë për fëmijë dhe të rinj Vehbi Kikaj i u nda autorit Shaib Grabovci. Çmimi për veprën më të mirë në poezi Ali Podrimja i u nda autorit Gjevdet Bajrajt. Çmimi për veprën më të mirë në proz, Anton Pashku, i u nda autorit Mehmet Kraja. Dhe çmimi kombëtar letrar për vepër jetësore, Azem Shkreli, i u nda autorit Adem Gashi. Ju, zotë minister, më bat të bëjni vetë qërtim. Dëshmuat se kur dë dhe dinjëriu, edhe mund të bëjni juri me përgjegjësi, dije dhe kulturë profesionale. Ndarja e këtyre çmimeve është ceremoni tradicionale të cilën e organizon Ministria e Kulturës.